Në kuadër të projektit Pjesëmarrja dhe Fuqizimi I Rinisë në Veri të Shqipërisë, po zhvillohet cikli I trajnimeve Orientim drejt punësimit, të cilët kanë në fokus të tyre sensibilizimin e të rinjve për të kërkuar punë, por edhe për të informuar me ofertat dhe mundësitë e punësimit. Organizata e gruaja të gruaja po zbaton në projektin fuqizimi I të rive të veriut në Shqipëri. Në kuadrë të këti projektit, organizuan dhe një cikl trajnimesh me grup moshën 16-24 vjeç, orientimi drejt punësimit. Qëllimi I këtyre trajnimeve ishte angazhimi të rive në diskutime rreth punësimit, rreth mundësive që ofron rajoni Shkodrës sot për të rinjt, sfidat dhe barriera. Pas këti aktivitete, do të ketë dy takime të tjera në bashkinë në Malsi e Madhe dhe Vaudes të kësaj natyre, pastaj me një emision televiziv ku të kemi mundësi të promovojmë të gjithë projektin dhe të gjitha nxitjet dhe fuqizimet që u bënë gjatë këtij projekti. Ky trajnim u realizua në Fakultetin Ekonomik si një orë e hapur me student në praninë e tre specialistëve, Rozafa Zmiani, Kozeta Jana dhe Fisnik Barbulushi, për të folur mbi sfidat dhe problematikat e punësimit në vendin tonë. Çdo projekt është mirëpritur në qarkun e Shkodrës, saq më tepër që rinia shkodrane është e etur për pjesën e gjetjes së një pune të denjë, një pune të mirë paguar dhe të mundësive që I don përpara në vendin e vet. E them këtë pasi në qarkun e Shkodrës përmundsohen disa projekte për të cilat mund të japin disa shanse rinis të qëndrojë dhe të punësohet, jo vetëm të punësohet, po edhe të vetë punësohet apo të përfitojë programe shumë të mira në pjesën kuadër e punësimit. Nuk është trajnimi I parë dhe as I fundit që do të realizohet në këtë drejtim, pasi ky cikël përfshin njësor aktivitetesh dhe organizimesh që kanë si synim orientimin e të rinjve drejt punësimit.